Teleshikues të dashur, përshëndetje dhe mirëmbrëmje, mirë se po takohemi bashkë këtu në Gjurmët në Radio Televizionin Alpse, televizioni vetëm dhe i parë në Skandinavi, studio në Kosovë, për t'ju uruar natë të mirë dhe fundjavë sa më të këndshme. Përshëndetit për zemër të gjithëve në Republikën e Kosovës që na ndjekin nëpërmjet Telkos kanali 120, faqe zyrtare në Facebook RTV Alpse, si dhe në kanalin ton zyrtar në YouTube RTV Alpse Official. Unë jam shumë i lumtur që për herë të dytë po realizoj një intervist speciale këtu në Gjurmët me kampionin e 14 fisht në Thai Box, i cili jo vetëm studio në Alpse-s, po ka nderuar qytetarët e shumë të rinjtë në kryeqytetin e Rushit, si them unë këtu në Rauvec. Zotri Azem Aksutaj, Azem, përshëndetje mirë mbrëma. Përshëndetje e mirë mbrëma, është knatësi të jam në Kosovë, po saqërish në këto ditët e pavarësisë të më dheqorin dhe Rauvec, faleminderit shumë, a këni bua një pritje fantastike, shumë faleminderit. Unë nuk kam dyshuar në pritjen, sepse e një nga djemët më të mirë që Rauvec i ka, miku im Labino Tregja, një këngëtar jashtëzakonisht i mirë dhe i pëlqyer në trevat mbarë shqiptare, ka qenë, të themi, guide man atë, ka qenë shoqëruës i ytë dhe unë e di që Labi aty ku shkel, aty nuk ka therë, aty ka vetë mbari. Me Labin nuk njemi shumë kohë gjatë, por është, si me thonë, është knatësi ta njofsh një këtë djallë të ri, këtë këngëtar, është knatësi sepse është djallë i cili, djallë fantastik, i respekton të gjithë sportistët, një respekt madhë ma ka bo, e falim ndëraj shumë për mikëpritjen, ka qenë me të vërtet, nuk e këmë besu se Rauvec i ka të gjithë këta djemë të ri, të gjithë këta sportista, shumë falim ndërit për mikëpritjen. Labinot, minë sërë dhe minë rëma. Rëma dhe minë sërë gjitha. Si e? Shumë mirë. Shumë mirë. Si ishte kjo organizim? Pak e qenë, të themi, i shqetsuar, po vjen Azemi dhe unë duke e ditur që ti e detajist atë pritjen si a i e meriton emri i ti, karjera e ti, dhe pastaj në Rauvec të vjen një Azem Aksutaj, nuk është gjë e vogël, për gjithë sportdashësit, e ke realizuar atë, të themi, skenarin të ndë, qështë e ke mendua, po ka mujtë edhe ma mirë? Ashtu si e tha më herët Azemi, unë jam një i dashuruar në sportin luftarak, dhe thotë posaçërisht në boks, anglez, taj boks e shumë e shumë sportet të tjera. Ne kemi edhe familje Ferretaj, një djalosh shumë i mirë, kickboks nga Rauvec, cili është edhe në Belgjik, edhe me qenë se kam pas dëshirë të tjetë edhe a i këtu, sepse aja është fanzi flak i Azemit. Të themë fanzi nuk duhet po një simpatizus. Admirus, adhurus. Adhurus shpja e mollë është, por sot ka qenë një organizimi i posaqëm, do të duke falendruar, Ilirin, Blendin, Besnikun, Trimin, Grish Bar në fidhim, tani Zoja Shisha Bar, edhe posa që është stafi Zoja Shishabar, në ka pritur shumë mirë. Fidhëmisht e ka pritur Grish Bar me Blendin, me stafin e ti, krye trajnerin Elir Durguti, edhe ata që e njofin Azem Aksutaj, Azem Aksutaj është një legend e gjallë, e cili pare për shqiptarëve e kanë grit flamurin shqiptar në shumë, në shumë vendë botërore, e posa qërisht në Amerikë, dhe unë kam thënë, po të shohë njerë një jetën ti me Elvir Muriqin dhe Azem Aksut, anë e që vdes, të rikëtu ka qenë ajo dashuria për sportin luftarak. Ja pra ku është shokë e kam i thjesht, pikërisht ata që janë të shampionat botës janë shumë të thjesht, nuk janë njëzë, mund të flasë i shka dushme, ata dimojnë në shdo aspekt, edhe unë e kam shok shpijes, mik shpijes, më premtoj me qenë se, më falë për kohën që
Jo, nuk ka gjë, vetëm te kjo pjesë më fal, kur e pasha zemin, shumë normal, shumë modest, shumë i thjesht, pi them Bajramit, pickom, a jam nëndër, apo është a zemi? Azemi sot... Ne kemi realizuar një intervjist në distancë. Po, Azemi sot, të thotë, sot ka pas bi 30 takime. Dje ka pas, ashtu një, 20 takime. Par tje, kjo e ka vetëm një javor, aq e ka programin, sepse ka dhe klubet e ti, atje dhe është një kusisht edhe një ambasadori sportit në Zvicër, dhe unë kam luftu që mos që me pru në Rauvec edhe me pa që këtu ka shumë talent të ri, por vetëm që e mungon vullneti i qeverisë komunale, që ta ndimojnë edhe ta bëjnë një salë sportive, boksi, sepse ne kemi shumë talent, vëqitërna djale që është shampioni i Austrisë në boks, e kështu që ne presim që në vazhdim që të ndihmojmë kryetrajnerin e boksit Ilirit, qeveria pikrisht kjo komunale, dhe të hapim një qendër sportive për boks e shtu me radhë. Unë pikrisht me fondin e Azem Aksutaj që e ka, do të tentojmë së bashku që të ndihmojmë Rauvecin, me që se kjo ka qenë ma shumë deçanin, po unë i pithem ajde pak e Rauvec, edhe më kanë deru shumë që ka arësot, është andër për mu, kjo është. Edhe unë kur fola me tëm ka thënë me Zahir hatri i madhë, dashnija e madhe për mërgatën, për diasporën dhe për atë pritjen që Alpse e më ka bërë me atë interviste në distancë, po e bëj një përjashtim se me të vërtet kam shumë angazhime, edhe unë sonte më tepër e kam ftu pikrisht që Azem Foundation për të promovuar, për të parë nga afer, pikrisht nga juve, zotri Azem, qëfar për ndodhë me fondacionin Azem dhe kush janë synimet? Unë e di që nuk është vetëm promovimi i sportit, boksit apo taj boksit, po ti po bë një punë që është dashtë me e bo shtetit, ti po shkon tek familjarët, tek skamnorët, tek veteranët, tek të sëmurët, tek rastet sociale. Më folë pak për këtë iniciativë. Shumë falimderit për ato fjallë, veç nëse foli për ty viqa e prishim. Arsyja ime për pse është kampioni në këto ditë shumë fështira, është Covid në krejtë Evropë, në krejtë botë, është Covid në Kosovë. Arsyja me modhja ka qenë është i këti fondacioni, sepse në Kosovë, në diaspor, duhet te për me punu. Unë e këm pasë kohën dhe kam që edhe jemi... Kam doshtë para disa viteve të bëjnë e fondacion që për Kosovën të njëmojmë djemëve të Kosovës, djemëve të ri, sportista o të ri me endra të mdoja. Kështu që e formumë fondacionin, nuk ka ecë edhe aqë, por me ndihme në karjeres ti, me ndihme financiare, private, e kam ndihmua dhe fondacionin, kryesisht ju këtë fondacion ju ka kushtu civilistëve të luftës rrëth Prishtines, jo vetëm invalidëve të luftës, sepse ato civilistët të luftës, ato gra, jenë mbetë gotë si të harume, më ka thonë shumë falimderit që ka ardhër, nuk në ka ardhë kur një politikan, nuk në animon kur ku është, natyrës që shteti është të inimua dhe ata, por shteti është i ka të lashtë të veta, kështu që unë kam qenë edhe është jam iniciator dhe kjo është vetëm një nisje, një fillim që një sportist të tregoj që e ka zemën e madhe dhe të ndihmoj jo vetëm ata civilistët luftës, por hera dytë ja ku më dhënë fjalin që do të formoj edhe një fondacion tjetër për të rinjet në Kosovë. Vetëm posaçërisht jemi duke i furnizuar disa shkolla në Deçan, në Pejn, në Klin, në Macedoni, tashmo edhe në Rauvec, edhe ja ku më dhonë fjallin djemve që ju nuk do të vetëm mendimi është im është që sportisë të sotë ka me pasë në maletë që të bëhen kampion. Kuha ime ka qenë shumë marë fështirë. Edhe këto kontakte dhe t'ja usili dhe fondacioni tjetër që do t'a formojmë se bashku me Labin edhe me shumë sportista atjerë që ju faleminderoj shokve dhe shamire cilët e kanë qitë, e kanë qitë 10 frank, 10 euro, 1 euro, kem pasë sportista edhe 500 që i ka qitë 1000, edhe i faleminderoj shumë të cilët në kanë ndimun kohën me të fështirë edhe pse kemi
tepër kërkesa, është një punë shumë e vështirë, sepse kemi shumë shumë kërkesa. Ata që i kanë milionat, ata nuk kanë ku mu marrë me këto sene. Dhe unë e kom marrë iniciatë që t'ju ndihmojmë sportistat të Kosovës. Po, do flasim vetëm, isha ndalë të klabi, dëmëdhen, dashnia jote për sporti nuk është e djeshit, ajo është që si fmi, kur ke qenë ti i ke dasht, pa marrë parasysh mundjen, boksin, dëmëdhen, këto sportet luftarake, mirë po, ajo që mua më intereson, kjo iniciative jotje, për të bërë një objekt të themi ku talentet e sporteve luftarake do kishin mundësi për të ushtruar. Ke kontaktuar dikën nga komuna, drejtorin për rini kulturë dhe sport, e cila është baza e këtyre investimeve? Së pari vetë vetiu që thot fundacion, prania e një legendës gjallë të kickboxit, 14 herë shampioni botës, është ndër me pa. Jo mu konë qash afrë. Shumë e vërtet. Edhe vetë vetiu që ky ka ardhë këtu, emri këti është fundacion. Ka rrave, sepse edhe ka pa që jemi njerëz shumë bujarë, njerëz mirëpritës, edhe jemi shumë njerëz fjales. Kështu që, sa i përket temës që the këtë pyetje pak më parë, unë kam dërguar një mesazh drejtoreshës së kulturës dhe sportit, është shumë respektuar, mu më kanë dëru gjithmonë, do shta ka që në zënur, nuk e di, por do shta nuk e din vlerën që do të kush është Azem Aksutaj, ose Luan Krasniqi, ose Robi Krasniqi, sepse këta janë vetëm njerë, vjen shansë që vjen rravec, dhe do shta nuk do vjen më kur, sepse ku ta zëmë në këtë personi, por këj vjen tjetëre, sepse më donë shumë mu, edhe më respekton, edhe do të vjen pa tjetër. Ka ardhër dhe janë rama, në kanë deru shumë, e falindrë shumë nga zemra, por kam prit diçka më shumë, sepse mos të arëm. Është mirë mu prish me kontë të duash, po prish me sportistat, edhe artistat, edhe kryeministrin të ndrojnë, e lere mu qeverin komunale. Do të aqë fuqi kemi ne artistat, sportistat, sepse mos të arëm, që Kosovën e kanë përfaqësu, edhe Kosovën botërisht e kanë njofur me sport, me Linda Kilmendin, me Luan Krasniqin, me Gjakën, Shaqirin, këta janë ata ambasadorë, Azem Aksutaj, këta janë ministra, kryeministra, kryetarë të komunës. Po nëse nuk i dim, ti respektojmë këta, do të kemi shumë problemë në të më arme. Unë mendoj që nga kjo nisma ime, që kam pru artistat, mund të shifni që mund t'i bi shumë artista, shumë fonde në Rahovec, edhe shumë fond për sport, edhe për art. Absolutisht respekt për ty, respekt për Azemin, ishala e kemi me ymbër, e narno 120 vjetë, po ideja është kjo, nëse institucionet komunale apo ato qëndrore nuk janë prezent, atër ajo i bije që vetëm iniciativa qytetare është organizatore me nënkryje Labin dhe Azemin. Unë ja kom dhënë një mirënjohje, time personale, sepse unë njëfën nga gjithë shqiptare, troje shqiptare. Më falë, e diskutove me Ardianin këtë punë, pëse nuk erdhen këtë komunë, po, e kam thirë që më nxesë. Shumë po më intereson. Jo, që më nxesë. Shumë po më intereson. Dhe gjo, unë të themë diqka, Azem Aksutaj është fëtuar dje dhe sot edhe nga Ramusha Radinaj, edhe nga Daut Radinaj. Po e thrasin, sepse është kampion botë, sepse kuj ka qenë në CNN e BBC. Ashtë tuar nga Ramosaj, Bashkim Ramosaj, kryetari komunës dhe qanet, me qenë se par dje kemi qenë, ka qenë prezent mikë pritja, kam kënduar unë aty, por unë e kam thonë një fjallë, mos përzime politikë. Azemit, nëse më dëgjom pak, mos përzime ne du t'jemi antipolitikë, ne jemi popë. Ves me ta ndërprej pak, ne, për mu, jo, nështë ashtë fjallë ma dhe të thojsh ambasador, për ne shqiptarët, kemi shumë të undë, kemi shumë të eqtë për një flamur. Njëherë njëtë këmë thonë, o zëtë arrit, njëherë kam bjën botë që quët njëherë the new world champion from Big Albania. Për këte arsye, je marrë dhe nuk je marrë gjatë zidhje, nuk marrë të votoj të ansaj, sepse unë jëmi poplit, unë jëmi shqiptarve, ne këngëtarët, apo sportistat, apo i kemi qikat jashtë, i kemi djemët, i kemi Kosovë asë 2 milion, i ka nuk e di sa i vogët, sa sportista i kemi. Ne vetëm duhem, vetëm pak bashkëpunojmë. Unë jemi, Labinot Regja është i vetëmi
që i ka postu të gjithë sportistat. Nuk dua ti se nështë e harojnë në një. Mi selektu. Unë jam i dyti cili i kam postuar të gjithë sportistat e shqiptarë në sportin luftarak. Pastaj ka në ardhë këngëtarë, pastaj vinë shauspilerët, artistet. Dhe për mua ne jam iniciator që të bashkëpunojmë më shumë. Mirë po, sepse dua, më falë, dua ta promovoj, dhe më thënë, fondacionin Azem. Tani, unë, nëse do të vijte këty, unë duhet me thirë, oj, zoti i shpis, apo? Ti, në Deçan, nëse do të bësh një investim, duhet i drejtohesh kryetarit komunës, sa di unë, dhe më thënë, si është aji, sa janë të inkuadruar të parët e komunave për këtë mbështetje, dhe më thënë që ky fond të realizoj me sukses këtë misjon. Mashkina Mosa ka qenë prezident, e falim, prezent, e falim vërëshëm. Kemi pas pengjesa, sepse par disa vite u komenu si po vi me një parti me ndimuar sportin, por ata nuk bashkëpunuan, kështu që erdha pas zgjedhjeve, është një ftohtësi, pse populli janë anëson nga politikë, ne duhet më shumë të bashkëpunojmë, me shkojmë për veti, për njëse për veti, për mu ka qenë shumë rëndësi që të bëj për shtetë diçka, jo për interese personale të cilet i kanë kesh përdovër politikanët, kur gjo kunde një partije, por une ku mujtë me studiu, mi bu milionat në Zvicër, një shtetë shumë, i gjdoj 4-5 milionerë. Por, kam boksu me vite, me punën e palëshëm, vetëm për një shtetë, për një flamur. Edha jëmë ka ndimu ma shumë, ka dorë zoti, falimdoj zotin që më ka jepë shnetin, edhe e kemi arrit atë cilën e më ndërru si fëmi. Pa, bravo, mirë, janë të shumë që përna shkruajnë, unë po du mi përshëndet të gjithë, shpet e shpet, Ramadan Kutlovci, respekt, përshëndetje Moris, përshëndetje për mysafyrt, në keni bërë krenar me suksese, tu e ju një kampioni madh i botës në taj boks, Zotri Maksuta i Nanderove Raovecin, përshëndetje për vlerën ton Labino Tregje. Moris, jetë thesar që të kemi suksese me emisionin, shëndetse suksese Ymret Reshiti. Falemderit Ymret, përshëndetje për zemër, respekt për mysafyrët. Instagramin, fanpage ato një të mbëllume, nuk kemi ko asë ti këthejnë. Pa tjetë, respekt për shampionës shqiptare Mi Boshlani, Jemin Hoti, përshëndetje Alpë se ju dëshiroj gjithat mirat juve inderuari me zahir gjithashtu mysafyrët studiot madhin Azem Aksute dhe zemër madhin e Palol Shmin Labino Tregja, respekt suksese Jemini nga Ratkoci, shumë respekt për emisionin moderatorin Remi Boshlani, falemderit Endrit Kurtaj, falemderit Tahir Gjitaku, përshëndetje miku yn me zahir. Ty dhe mysafyrët më ktheve në vitin 1997, kur unë me profesorin Fadil punonim me doktor Abdel Latif, i cili nga tregoj për Azemin dhe sa i kishte frigën Azemit. Tani Abdeli është mik i ynë, si kryetari KF Dardanisë Bazelit, unë e pa taftuar Azemin me 2009 për ta festuar për vjetorin e partë pavarësisë Kosovës, ku ishin 2500 persona. Azemi fatkesish nuk pati mujtë me ardhë. Jam pas studentve, ishin pjesë e Akademisë Azemit. Përshëndetje dhe kaloni mirë sonte, kurse ty dhe dy mysafyrve suksese. Falemderit shumë, jeni të shumë që përshkruni, po unë po du me sa më shumë pyetje me shfrytzu prezencën e Azemit dhe Labit këtu në studio. The që këndimu shumë familje në nevoj, shumë raste sociale. Informatët i ke marrë nga miqë, shokë, familjarë të tu, hej Azem, kjo është keq, apo ke shku të këndra e punës, do me dhenë që merët me, ku e dite për ta familje? Ajo punë ka fillu nga vetvetja, ne kemi shumë fanë, se ne kemi një faqit Instagramit, të cilin e kemi një djallë shumë të fort nga Shqipëria, e Rallë Dervishi, a i në... Isha dhe pashtë, ka përshëndes dhe ti me drith. E përshëndes, dhe ne kemi atë shumë kërkeje sa sa ka njëherë. Të bënë me qajtë.
një zemër e madhe kështu, kështu jetë pa tekst, pikrisht të këto të qarët, sepse unë jam gati, dhe me thënë të kjo pjesë, kur për e shikoj tani a zemin, po përmundohem me qëndru stoikisht. Edhe ti e ke gëzu një familje labinot me kontributin tënd, kuptohet, me donatorët, po me iniciativën tënde e ke gëzu një familje me shtëpi. Ka shumë të tillë të cilët të shkruajnë lap qare, sepse është vërtet e rëndë kjo. Ndjeva pak. Ndjeva. Jam shumë i emocionuar, sepse e vetën sot i kemi pas disa shkova, drejt mi ju thonë shkova një butik, ti shikoj me disa shok, ti vizitoj disa shok, pa disa sanet mirë, ishim aty mrenën, erë një djallë, lypi, am i 10 cent, kurse këta kjo shoferi, am ata kolegë të mi, fillon ikë mërti, ata janë pishmoni, thash, hej, qka është kjo punë, shko bleje një qera, pa shko bleje, e veshën edhe, e mora në cijatë, shkum, blim, e tesha, qera pa të lagta, pa shpi, nuk e di, nuk është të thoni me konë shqiptar, kush është Kosovë, duhet një mund, është Rëm, është Turk, është Shqiptarë, Shqipërisë, dhe kemi hi live dhe ka pas edhe shqiptarë që kam pjantis për ti, së është puna jo të ju me ndimu, unë du me ndimu të gjithë. E kom pas një nënë cila gjatë luftës ka ndimu shumë edhe e kom tërshigua të punë. Dhe për këtë arsye kemi me vazhdu, s'kemi me një gu fjallë, një përqinje e vogël në urren, na nuk kemi mu dërzu dhe kemi me ndimu popullit tonë. Rëndësika që rëndësika që ne po e bëjmë, po e ndihmojmë, po mos harrojmë që atë fondi që ka hapur Azemi, nuk Azemi ndihmon edhe personalisht vetë, sepse ka 2-3 klube, ka kushte shumë të mira, edhe bashortja e tij po punon familjarisht, ka kushte të mira, por mos harrojmë që ato janë donatorët të cilët nuk e njohim, dhe bëjnë, që thamë pak më parë, Azemi, 10 euro, dikush 20 euro. Pa marrë parasysh, donacionet janë pa mirësit, mirë po ideje. Sepse du t'i falendrojmë shumë ata që bëjnë donacion të fondi i Azem Aksutaj. Azem Aksutaj... Linki është në Instagram, se cili që dënë me jepë 10 euro, 5 euro, nuk jem t'u i lipë nga kërkush, sepse me kom vëllë, ka marrë dhe me financiaret mija, edhe nuk me duhet për shembull fondi, nëse ecë fondi, ecë, nëse se ecë fondi, a petë s'ka mu dërzu, ka marrë me parët i mija dhe komi ndimo. Unë e kretë që kam kërkuar nga Azemi, sot edhe njerë, kam shumë nostalgji dhe privilegjë që sot dhe është knaci për mu, ka qenë under, të vinë në vendin linje time, të cilën Rauveci me komunë, mos të arrojmë që fshatra e qyteti, se pa fshatra nuk mundet atë qyteti, qytetis mundet pa fshatra, jemi të bashkuar. Rauveci me komunë ka shumë sportistat luftarak, të cilën nuk janë shumë të fort, shtu që unë kam kërkuar nga Azemi tashe tutje që të nëndimon, jo me financa, por moralisht edhe tjetë prezent në disa evidente që do të bëhen nga kryetrajneri Ilir Durguti me Blendin, me Besnikin, është të mëral, por mjafton vëtën prezenca e ti, ose prezenca Elvir Moricit, ose bashku me Sefer Seferin, do tjetë shumë e madha jo, sepse kur ta kesh një njeri legend afer aty në publik, edhe të tjerët vinë basti. Edhe unë mendoj që kjo sot që ka realizu edhe që ka ardhë në vendin time, është një gjëja shumë e madhe, është një ditë historike, ndoshta për dikën jo, por më vonë, kur të ta shikojnë një historinë e Azemit, të ta kuptojnë që sot ka qenë një njeri dërë më tani, dërë më të mëdhej që ka bota sportive. Mirë, historia e Azemit është diçka që e gjithë bota e din, le më një rao vetë 67.000 banorë. E tani politikaj që s'kan ardhë me ndëru, ajo është dërgjegja e tyre. Unë jam antipolitikan, nuk i përkas asë një partido njerë, në Facebookin tim shkujshaj Levizia, shkujshaj Aleanca, ato janë vetëm nuk kam votuar për Kërkjen, kam dëshirë të votoj për ata që punojnë, vota ime është private, i përgëzoj gjithë ata që kanë fituar, ata që kanë humbur, ne të hapim pak sytë, sepse është mjaft më në diasporat të ndimojmë të vim këtu, kur ka shumë mjetët që nga këtu,
ndohen për sportit, edhe kur e shohim sportin nuk ecë përpara. E kështu që me ardha zemi, me ardha i tjetër, tjetër me ndimu, është turp i madh. Meqense në fund të fundit shpresoj që si Habibi i Rauvetit, që është qytërna, si shumë talent, mos t'i lojmë që t'jupet karriera e tyre, sepse kur ta bëjmë një mosh, s'mundëm më. Atjetër. Un dua tani të falenderoj sponsorat që mbështesin gjurmët. Pas blokut publicitar, si që tha edhe Azemi, jemi shumë të ngarkum, shumë të zënë. Dhe me njerë pas blokut marketingu do flasim për sportin kosovar ku është në këto momente. Ato të themi shkollat, apo klubet e boksit, kickboksit dhe tajboksit këtu në Kosovë, si janë, si qëndrojnë me talente dhe pikrisht, me këto të themi qendra sportive, është e mundur apo nuk është e mundur të realizohen projektet e tilla, dhe më pas, unë do marrë informacion adekuat, pikrisht, për t'ju thënë si dhe në çfarë mënyre ju mund të bëheni pjesë e fondacionit Azem për të ndihmuar. 1 euro, 5 euro, 10 euro, me rëndësi të jesh pjesë, sepse imaginoti, ne jemi 3 milion shqiptar, nga 1 euro janë 3 milion euro. Punë perfekte nga një njeri perfekt. Kthehemi pas pak. New Prishtina Residence. New Prishtina Residence. Bëj zgjedhjen e duhur për të ardhmen e familjes dhe përjeto siguri, rehati brenda ritmit dinamik të qytetit. Lagja më e re dhe më e afërt nga Prishtina, vendosur në tokë me pronësi të përhershme, 6 tipe të ndryshme të shtëpive me arkitekturë moderne e funksionale, rrethuar nga hapësira të gjëra dhe rekreative. Shtëpit janë me materiale bashkohore nga prodhues më të njohur të fushave përkatëse, dysheme parket, ngrohje, ftohje, termopomp, sistem eficient e komod, izolime termike në fasada e kulme me koeficient U.2W meter katror, dritare PVC antracid me 3 gjama. Eksploro të gjitha mundësit që Priam Village i ofron, shtëpi në tokë me pronësi të përhershme, 4 kilometra, afërsi nga Prishtina, stil i mbyllur, banimi me siguri 24/7. Projekti i shtëpive është unik në rajon pasi që ka respektuar në përpikmëri orientimin e shtëpive me djelosje e izolim për dhomat e ndejes, gatimit, fjetjes. New Prishtina Resident. Kontakt www.newpr.biz. Në dispozicionin tuaj numrat e telefonit Kosovë +383 49 888 872, Skandinavi +46 707 833 372. New Prishtina Residence. Dreams come true. Aty ku ëndrat bëhen realitet.
Betimet të juaja fillojnë përmes nesh, vetura ekonomike dhe vozitje e sigurt, që nga qasti i zbritjes direkt në veturë. Share Express ju mundson tërheqjen dhe kthimin e veturës në aeroport. Rentacar Share Express ofron mundësinë zgjedhjes së veturës, duke filluar nga ato ekonomike deri tek ato luksoze. Gjithashtu ne kemi një infrastrukturë të shkëlqyer e cila bazohet në një shërbim 24 orë në ditë. Urdhëroni tek Share Express, bëj maksimumin të ofrojmë klientëve tan shërbimin më të mirë dhe të plotësojmë nevojat e tyre. Me të marrë me qera një makinë, ndihma 24 orë dhe 7 ditë në anë të rrugës është ofruar gjithashtu, që do të thotë në rast të ndonjë problemi teknik të makinës, juve do ju ofrohet ndihmë. Shpenzimet e këtij shërbimi tashmë janë fillimisht të përfshira në çmimin e qiras. Në çdo kohë Share Express është në shërbimin e klientëve. Gjendemi në aeroportin e Shkupit. Kontaktoni Bashkim Hoti në numrin e telefonit 0046 707 833 372 dhe në Facebook Share Express Skandinavi. Teleshikues të dashur, mirë se po rikthehemi tani dhe mirë se po takohemi në pjesën e dytë të programit. Unë shpejt e shpejt për hir të respektit, po i përmendi veç emrat Adrian Hoti, Dela Haska. Unë jam 12 vite shampion në Zvicër i Europës, Dela Haska. Përshëndetje, Mirsad Brajshori, Jakub Regja, Flamur Tolaj, Eral Dervishi. Përshëndetje Erald, gjynaf që nuk të kemi këtu sonte. Alem Gegaj, Selami Ajrulaga, Flamur Qoraj, Fation Tahiri, Yll Selmani, Jeta Kosova, Yll Sulejmani, Beqir Miftari, Bashkim Berisha. Toni Sinani, e shumë të tjerë, Ke par disa klube. Si është sporti i boksit dhe kickboksit, thai boksit, top bokset, të themi këto sportet luftarake. Ke studiu pak terenin? Ajo nuk, për shqiptarët nuk kemi nevojë me studiu shumë, se ne shqiptarët kemi qenë krejt jetën, qindra vitet e okupumt, qësh me thonë, na kanë deshtë me në asimilu dhe qaq, vetëm prej lindjes, se unë jam një pi dervishoqës, gjyshja ka qenë, ka prit zdisa vjetë për më shku në Shqipëri, jemi shumë, si të cekë më herë, shumë të eqtë për një flamur, për një Shqipërit më odhe. Dhe si nga lindja, jë mësu më mbrojt, nga policia serbe, të eqtë për vatan, të eqtë edhe për financa, se si e dini edhe në Zvicër, ka qenë për mu shumë fështirë që të bo në kampion, se vitet e 90 ka qenë shumë fështirë. Sot është, nuk është aqë fështirë për shqiptarë, cilë dhe kanë një shtetë duhet herë do kur të financoj ma shumë të rritë tonë, cilët jam momentalisht me disa shkolla të i financu dhe të i pru, të i mbështet me pajisjet personalet mija të rëningit tam. Edhe unë mendoj që, si kur e dini, ne në histori jemi si individ edhe në futbol, edhe në sportet e gjitha, me së folim për Toni Kukan, për para si trener, për para Shaban Trestena, nuk duha ti përmendesh azilje tjerë, të cilët e kanë prezentu Kosovën. Duhet veqem edhe një kombinim shumë i vogël i shtetit që t'na akceptojnë edhe shtetet tjera t'a njojnë shtetin tonë, sepse kam qenë kampion, kom boksu në Kroaci kundër një Kroati, është quaj shtur shqiptari i lindur në Kosovë. Kam boksuar me miliona shikus në Tajlanë, shqiptari i lindur në Kosovë, në Las Vegas është quaj tërë banor i Zvicrës i lindur në Kosovë, në Tokio i lindur në Kosovë, dhe për mu është shumë me rëndësi që shteti të investoj vetëm edhe pak në sportistat shqiptarë, si e thash, sportistat e kampionet, alëzëmer, endret në laja shqiptarë që del shteti, si kur me linda Kelmendi, ajo ka të regu shumë punë të madhe.
Pa, mirë po, ti fal labit gjithmonë merita për sonte edhe këtu që je është merita e labit dhe e falenderoj publikisht, por ti bërë edhe disa ushtrime, do më thënë me të rinjë të komunës Rauvecit, e pam atë video në bashk edhe me Ilirin. Gjithmonë të ka televizje, kishte sens, kishte talent, janë diku aty, si ti janë dukë? Unë jëmë drejt me ju thonë një mahnitur, unë kominu se Rauveci veç din rosh me pas, edhe jëmë mahnit, janë shumë të rritë, shumë dy fitness klube, janë full plot sportisa të ri, janë shumë të eqtë për sport dhe kom pa shumë talenta, edhe t'ja thonë besin, t'ja bi besin, vetëm një ndihme vogël nga shteti. Kanë me lindë jo dy kampiona, si kur jënë edhe momentalisht në diaspor me qindra mija sportista shqiptarë, shumë pe i tyne kanë bërë shumë për këtë shtetë, edhe ka me qenë një fantazi nëse shteti bashkëpunën pak me këta sportista. Dhe, kur jemi të kështeti lab, keni biseduar bashkarisht që ti drejtoheni qendrës të themi Ministrisë së Sportit atje në Prishtinë, do me thënë bazës për të marrë informacion që këtë bashkëpunim... Vesh vetë të cekë, si për para ka qenë si loj private. Momentalisht, në Zvicër për shemëll ne si individ kemi punu. Në Kosovë nuk ka punjë, në rrugët e vogële shumë fështirë, që ti investohet në këtë sport, për këtë arsye duhet të ndimoj shteti, sepse nuk kanë shansë, po tatami, po mati, po pajisje, po nuk kanë shansë sportistët kosovarës të depërtojnë. Edhe nuk kanë shansë që të paguj një abonament mujor, ku ta dihune 23 euro që treneri tyre të ti ushtranë. Nuk është e mëjshme, po ndime në shtetit. Për para ka qenë në diaspor është ndima, sepse ajo papunësia është shumë e vogël dhe si kur e ceka dhe njerë, vetëm në Zvicër 7 milion zvicëran gjdo i 4, i 5 është milioner dhe ka pare bëllë. Në Kosovë është, ka qenë lufta, është shumë fështirë që një sportist i Kosovës depërtoj po ndihme në shtetit, është fështirë. Edhe pse e ceka, mene kemi shtetin e të gjitha, por mungon një financimi vogël, një ndihme vogël. Po mirë, ti e ke impaktin botënor, pra ndaj edhe e pyta Labin, se të shkoj një me Zahir Haxhia, që është një i panjohur, ose i njohur vetëm në Rauvec, jo në botë, atër, gajle madhe nuk njifet, mirë, po ku shkoj një Azem Maksuta, një kampion i botës, një dikush që kret globin e ka shëtit, e ka një peshë, ka... Jam duke, për në vetëm dje ka qenë një kampion i Sniqë, Shpiti Mameta, i cili është edhe prezident e federatë dhe MC, në federatën të cilën jam kam qenë kampion botë, federata ma e forë që existën, atë federatë vetëm unë nga shqiptarë që jam kampion botë, i njo me prezidenta, me federatë, i njo të gjitha dhe ndoshta kam mujt me ju ndimu që dvinë edhe tajlandez në Kosovë, shteti du të me thirë edhe një Azem, një Ilir, një Florian, një që nuk ka nevoj me na financune, me se ne kemi bodhë, vetëm në bojnë një luti, një mirë njohje, në thojnë bashkëpunojnë bashkënemi, jemi të gjithë gati, me stënojnë vetëm mas vota, mas invalidve, mas rodë, mas të qëtëmarin vota. Bashkëpunohet pak me sport, sepse në shqiptarët jemi ende jemi matë fortit në botë, në të gjitha sportet. Këtë pytjen ja parashtrova Labit, sepse ky, dhe më dhenë, është njohës bukurimir i menagjmentit edhe i psikologjisë, dhe ndoshta estrada është pak më e kyqyra dhe te këto, të themi, rangu i lartë, ministra e drejtore, në vjeti. Ta thash më ere dhe po ta them dhe përsëri, mu m'jofin shumë pak, thotës aqë sa m'jofin jam shumë krenar, por Azem Aksuta e njefë bota. Unë sot ndihem shumë emocionuar që sot ka ardhë në Rauvec dhe është krenari për neve. Edhe e dyta, të thash që Kosovën e ka njofër bota për mes sportistave, për mes Gjakës, Shakirit, Belon Beramit, Azem Aksuta, Luan Krasniqit, sepse e shumë sportist
ta të tjerë, do të thonë Robin Krasniqi, Agji Krasniqi, Sefer Seferi, Nuri Seferi, Mostaroj Mosti Gjinome Dikend, e kështu që do thotë sporti është ai që lobon, që është ambasador i shtetit ton. Edhe, por nëse nuk din qeveria menaxhon dhe tjetë offer, vjen një Melinda Kelementi, që Rusi e ka ngrit flamurin e Kosovës, nuk e petë kërkush në aeroport. Ajo është turpsina ma e madhe, është diçka, jashtë zakonisht duhet më përgjina. është turp, është mare. Ështu që shpresoj që në të ardhmen do të fitojnë ata personat e duhur, do të fitojnë personat që janë edhe diaspora, të cilën do të kenë konsiderat shumë për sportin, sepse sporti është ai i cili bjen edhe mjetet financiare në Kosovën tonë, sepse një sportist, një futbolist, a disa futbolist kemi në këtu, rapis pikrisht rao vec. Ka qenë futbolist i cili unë kam pas ideol, kam qenë fanzi ti shumë i plak, Fadili jonë, ka qenë Orhani e shumë uranat e tjerë, Orki dhe të të citem, po fatkesisht ata e shkretat nuk kanë pas fatë, janë djekë, adin sportistat të elitës të tyre, sot vetëm heci me helikoptera, me aviona private, me makina, me shofera, e kështu me radhë. E kështu që ne kemi shumë sportistat, edhe du t'jemi shumë ofër, pikërisht, posaçërisht, drejtoria e sportit dhe kulturës, qoftë në mënyrë qendrore, më thënë në edhe komunale, do tjetë shumë ofër sportista, sepse kemi edhe një djalosh që është, që thash më herët, për pos Abib Vëshitërna, kemi edhe një djalë Ferretaj, Leonard Ferretaj, që është kickbox, në amater ka zënë vendin e parë në Belgjikë, është gjinaf që mos ta përkrajim, mos ta aftojmë kur vjenë Rauves, një mirë njoj, që është tash, duhet une me thirë, si unë jam muzicient, nuk jam sportist, po sportin e du, kam u kështëru, kam bë, por une me thirë me edhe në dikun jam mirë njoj, është shumë turpë. Do të mendoj që në të ardhënë që të kjenë parasysh që, ju e dini që klubi futbolistik basketbolin, falni, në Rauves, i cilë është i njohur shumë, tani është, tani edhe ndërkumtarisht, ka njës më njoft, edhe ka shumë njerë që nuk din ku është Rauvesi, për mes klubit futbolistik... Po pra, është një lobin, është një promovin. Fale, për mes basketbolit e ka një ofrë dhe komunën e Rauvesit. E kështu që sot jam pak i pikluar, i shgënjur nga politikaj të komunës tonë, Sa po tha, më falab, Flamur Qore tha, po thot me i pas politikanë si sportistat Kosova i shpo Zvicër për mirë apo Norvegji. Respekt për kampionin Azem Aksute dhe Labino Trejgje, ju përshëndes për zemërsisht nga Parisi, Sabri Bashki Muaremi, falemderi të gjithve që përna shkruani, egziston federata e taj boksit e Kosovës? Je në biseda, je në ngjarje? Po, egzistojnë shumë federata, sepse vetëm një kohë të shkurt, ashtë i përdu me lidhë federatën me luftën të cila ka qenë Kosovë, cila në ka këthy shumë vitim, rapa se o duft me investu, me në e kanë kallë shpia, të duft me në rejtë shpia, të duft familjet me kemi shumë invalida dhe ka qenë shumë fështirë, po nuk përdu me livdu shumë vetën, po me shumë sakrifica, vetëm vitin e 2000, shumë një kohë të shkurt pas lufte, e kam prunë me Federatën World Kickboxing Association, VKA, Federata ma e një uftu në botë, të cilët isha dhe kampion, me shumë sakrifica të ndhaje, me shumë vështirësi, në e bile aeroplani nuk zbritin Prishtin, zbritin Tirane, dhe daftën e për qafë thanën e për Maqedoni me ardhën Kosovë, shumë i emocionum në Kosovën e lirë, që njëherë mas një luftet madhe, të Kosovës, falendrim UÇK-s, që u shliru Kosovë dhe Amerikës, e prum federatën, e organizum atë kampionat në stadiumin e Prishtinës, s'kanë pas 10.000-15.000 shikus, kanë qenë që, ka qenë në të keja, ka qenë live, që të busqesh një thmi që kemi sportista, që kemi fitu, ke busqesh që ka qenë edhe gjatë viteve në 10, në 7, në 8, ku ka qenë lufta maj vështirë e Kosovës, ku kemi pas shumë, ma shumë se 200.000 refugjatë cilët jenë braktis nga Kosova, kam qenë ajë sportisti cili
e ka qu flamurin për vjet, ka qenë, në tërë që për mu ka qenë shumë mbështetje e madhe, po jo mundu me mish edhe me shpirt, edhe kam desh djetën me dhonë që të fitaj, që mos të humbi, edhe pile atyre në qëshë e kom thonë, edhe ndekësha në rengë, nuk u zërin ma qitë për shkirin në rengë, në të gjithë për në thonë më dërzu, kur njetë, edhe për atë arsye edhe pse jam shqiptar, kam ardhë, jam këthy në Kosovë edhe i falimderoj natyrisht edhe Zotit edhe asaj nene që më ka lindë edhe më ka shkollu edhe më ka mësu edhe më ka këshillu që bëhemi fort ti mos i dorëzohemi kur kundështarët. Azem, janë shumë trendi këto meqe triviale, ekziston ndo një shansë që të të shohim në ring? Dua t'jo them një gjë, une nuk dua të t'jo shgenyj se sa kam dalë në rrëmë 20 vjeqarë, 25 vjeqarë. E vite u 93 të kam fillu si 15 vjeqarë kam bjenë Zvicre, Europe, Bote. Nuk i kam mua ato vite si kim pas. Une do t'ja nëshoj rrugën të rive të unë, do t'jo shtroj të rive, do t'baj seminare. Nuk im duhet financat. Jo që jam i pasën. Po dua që rrugën time ta marrin dritë të Kosovës, mësimin tim të boksit nga Kosova, nga Holanda, mësimet e mija nga Tajlanda, sepse kam najt një kod gjatë edhe në Tajlanda dhe i ti këtë sport në gjumë, për shumë dhe shumë, shumë knatësi për mu që kësë sport vazhdo në të tritë. Une e lajmëroj që nuk do të dalë në rejtë. Nuk do të dalë. Jo kur, sepse nuk dua t'ju shgënjaj, sepse 25 vite, ka qenë shumë një kohë e gjatë, 30 vjeqare, ka e kështu që nëse dalë në ring, aje nuk është mund, nuk dua ta dëmtoj vetën ma shumë, se që ka qenë një kohë shumë, shumë e gjatë. Natërështë që kanë qefë disa që dela zemin në ring, po nuk jam ideali i fort si kam qenë, jam ideali i fort që për mësim si trener, si si këshillu, si shumë sporteve, shumë shqiptare, jo vetëm në zhitë në krejtë botë. Pa, falemderit mentor, përshëndetje për zemër, thotë mirësardje për kampionin në Raubes, përshëndetje për Labin dhe për ju Maris, mentor Veliu, falemderit shumë, mentor komandanti dashtën. Nëse do marrësh një ftesë nga Republika e Kosovës që të bëhesh trajner i reprezentacionit Kosovës, e kështë pranu këtë ftesë? Une vetëm jem në kontakt me atë federatë të Kosovës, jemi shumë shumë të nëzoni, kom familjen jashtë, jem shumë, sepse ju e dinin Zvicë, nëse dërë me depërtu, me mbjetu, me pas një jetë mirë, duhet shumë punë. Uroj që edhe sportistat e Kosovës, apo të rritë e Kosovës, punojnë ma shumë, të ushtrojnë ma shumë, sepse, e thuj një farfjale, ma mirë të punojnë shkatë, se të rritë shkatë, kështu se herë do kur, nështë ta vjena jo ditë që forcuat pak shteti, del një prezident, apo një ministrë prezident që këtë këtë djallë duhet me investu, në këtë djallë duhet me ushtru, edhe të gjithë të di numërin tamë, kampion ushtrona këtë djallë, edhe natërishë që nuk ka nevoj, po asë të një lekë kampioni, është sikur ka marrë tash me ndihma edhe me fomë din edhe atëherë do të vi me qefë që t'ju shtrejt rritë e Kosovë, sikur sëd në ato treningje në Raubec. Pa, Lab, po ndalin të këty, je inspiru pak, po në fushën tane që, sepse Raubeci ka edhe shumë talentë, kur është këngë në pyetje, t'na bësh me një orkestër funksionale, t'na bësh, nuk e di me ndo një festival në Raubec, për shambull, që edhe ne, dikur që jemi marë, të kemi një klub ku të drejtojmë, ku të ushtrojmë, ku të këndojmë, e kemi nduar këtë gjë? Spari, vetëm të këthejmë pak më përpara një pyetje që e harova. Pa? Ne jemi shumë të vegjel para Halil Kasratit, para Labino Tajirit. Ata janë njerë që kanë ndimuar shumë, kanë participuar edhe jetën e tyre janë duke participuar në humanitet të gjërë. Ata janë perla shqiptare, mu të them kështut me plët kuptimin e fjales. Kurse fundi i Azem Aksutaj, vetëm sa po është hapur me iniciativën, sepse deri më tani, unë e njo gati, unë jam dashamir i ti,
që 20 vite, që 30 vite, sepse sportin e du shumë. Por që një vjet e gjysë jemi shumë shok të afër. Po. Edhe fondacioni ka qenë nuk ka qenë fondacioni mi kërku njerëzve pare edhe mi dërgu në të Azem Aksute. Ky vetë i kanë dimu. Dhe më tane me të hollat të veta, me ato mundësit të veta. Pa, një ashtu dhe unë. Fondacioni e ka apur ky me idejen e menagerit të ti Erald Dervishaj, ka Tirana e cilë e ka. Dhe tani nuk jam blelur shumë, ato që jam blelur 2-3 miljarë, ose jam blelur, ato i ka shpërnda. Plus, plus ky i plasu një ku di, unë ajo është sot, e dine edhe Azemi, nuk është mirë me ditë kjo dora dhe rete kjo dora. Shtu që në të armen, unë e vetëm e kam një sugjerim, një këshill që fondacioni i arshëm më konë për sportistat. Ato pare sepse për gjëra tjera, për shpia, për humanitet, është aty i pandalshëm dhe nuk ka aty fjalë për Alir Kastratin. Me qënë se Alir Kastratin pa u konë popullës mundet e lajë, sepse u kam kënduar dhe kam tani më fal, lutem, se është shumë e rëndësishme. Ne gjithë e dimë meritën e Halil Kastratit, Elvis Naçit. Po, unë flas për Kosovën. Kur është bamirësia në pyetje? Po. Mirë po. Siç e tha edhe Azemi, populli i Kosovës dhe në përgjithësi populli shqiptar, kudo në gjitha trojet shqipfolse, aq janë keq kur është jeta dhe mirëqenia, saqë edhe një Azem, edhe një Labinot, edhe një Mezair, janë pak. Edhe gjithmonë ma kujton atë me një lule nuk qelë pranë vera. Po. Edhe gur mbi gur, bëhet kalaja. Ti më the një po, pyetje, unë desha vetëm medalje dhe ta e pyetje dytë. Pa tjetër. Edhe ne bëjmë shumë, po nuk tregojmë. Po sa qërështë unë, nuk kam dëshirë atë që bëj që ti tregoj. Sepse unë jam i lillu shumë me Zotin, jam një fetar kogja i malë, edhe nuk kam dëshirë të din kjo dora dhe të kjo dora. Sepse ti e din atë lobimin e parë që kam bërë një familje Rovec, rastësish kam dërguar si ne të gjithë që dërgojmë të hola për Bajram, dhe kur kam hinë në Mranda, nuk kam ujtë medalj pre asaj familje, sepse kam pa të merë aty Mranda. Dhe kam marë iniciativ dhe ja kam dalj. Jam blelur gati 21.000 euro, për nuk kam ujtë vetë, për ndimën e gjithë. Kuptohet, bamirësve. Shumë. Rauveci, unë s'kam ditu që Rauveci ka zemër shumë të male, shumë bujare, kanë dimu shumë. Edhe mos të arruj edhe një shoqatën e Norvegjis apo Suedis, edhe ta kanë dhënë shumë, për atë shtëpi janë blelën binis të 1.000 e diçka, po shtëpia ka kushtuar afro 30.000. Të tjerat, familia ime, po nuk bënë me thënë këta, sepse këta duhet të dinë vetëm Zoti, do të. Por edhe shumë shtëpi të tjera, e shumë bamirësi tjera që kam pas mundësi. Por në këtë pikë, bamirësie, pika dhe vula, e jep Halil Kastrati, është i madhë shumë, edhe Labinot Tahiri. Labinot Tahiri në kam shok shumë të madhë, shumë shok shpijes, edhe aj me mish me shpirë për bënë shqmas. Por unë vetëm një këshill edhe një sugjerim, si një shok, si një miki Azemit, ta shetutje, të fonde që do të bënë, në më thëmë fonde, a janë 1.000 euro muj, apo 1.000 euro 3 muj, se njerëz nuk japin shumë, japin 1 euro, 2 euro, që të ndimon klubet sportit, s'ka lidhje, edhe jashtë Rauvecit, Deçanit, Temit njerëz, se Kosovë është e vogël. Ku erdhi puna të kjo, ky është një falëndërim, një mirënjohje nga klubi Rauvecit, këtu për Azem Aksutaj, nga Blendi, Besniki edhe krye trajneri Ilir Durguti. Ja pra, kjo është mirënjohje për Azem Aksutaj. Sa e bukur kjo gjë. Është e bukur nga klubi i boksit Rauvecit, por është gati që 15 vite ekziston, por nuk kanë mjete për të formuar dhe për të dalur jashtë për funksionuar. Pra, sepse nuk kanë mbështetje nga komuna jonë. Edhe ti e the që më përpare e the që dështë të egziston një festival. Jo, unë e thash do inspirosh nga kjo iniciativ Azemi, po do me ndimu sportin e Kosovës. Ti me ndimu këngën e Kosovës. Festivali par, sepse unë kam kry shkollën privatin muzikës, duke falindruar profesorit, pedagogit shumë të madhë Jonuz Mullavda, edhe Nasir Dullës. Por në Rauvec, ka vetëm dy profesora të cilët unë mendoj që janë talentuar. Unë do e marë këtë, sepse Bajrami do e fokusoj, po labi, po dëgjaj.
të cilët i këshilloj gjitha ata fëmijët që do të dërgojnë për të studiuar apo për të bërë shkollë, mm-hmm. për pianë dhe shkollë gjithë për fyrse, për solfegjo, harmoni, sepse ne kemi qenë 4 dzansë më të mira shkollë muzikës në Prizren. Mm-hmm. Emir Mullav dhe Zakir Popa, Defrimi dhe unë. Më të atëmi që unë kam qenë i fundë. Por, mendim jem, Raoveci ka vetëm 2 talentat më të mira që mm-hmm. meritojnë dhe janë pedagog tash për tashtëri. Është Emir Mullav dhe Zakir Popa. Të tjerat janë antimuzikali. Kanë kry diplomat, por nuk e meritojnë më konë aty. Mm-hmm. Më konë një shili, në kurse Nasir Dula e ka meritat e mëllaje si një meritor, cili e ka hapë, sepse ka qenë problem me hapë një shkollë të muzikës Raoveci. Edhe, pësa e përket festivalit, pikërisht, ndoshta, unë si jam politikaj, nuk i du politikën, ndoshta nga kjo nisja që e kam pru legendën e boksit, Azem Maksutaj, ndoshta një të ardhme të shkurt, ku di unë, do të kisha dëshirë të drejtoj një drejtorinë e sportit dhe të kulturës, të cilë do t'i bi shumë fonde dhe shumë legendat boksit dhe pikërisht këtu mund të shihni. Ky është lajmi premier, nuk besoj që ka deklaratë ti ke dhënë ndonjë mediumi. Domethënë ti ke afinitete për të kyçur seriozisht jo në politikë, jo në politikë, në sport dhe kulturë të ndihmoj spa punjonin një dy vite. Kur tenton ta drejtosh drejtorinë për shembull për rini kulturë dhe sport, ajo është politikë. Po ne ta tentojnë këta të tjerët me prua Zem Aksute, Luan Krasniqin, Raoveci dhe ta shikojmë a do të vinë ajo. Ose do një fond të hapin, ose do një koncert, mega koncert që është me disa emrat një orë, do ta shikojmë nëse mundën. Kjo është me punë, me vullnet, dhe me dashamirë, nuk është vetëm me nejtë në zyre edhe kompjuter me nejtë, jo. Ai që është drejtor du të me hecë, du të me kërku mm-hmm. fonde, me pru fonde, me qurë rinien, me qurë sportiste. Mirë, po e ka marrë koha me shi. Djaliot është sportisti shumë i malë, po zbon ai të i bon 30 vjetë dhe mos të ketë një ardhëmërit fort, a kuptan, kjo është, këtu është problem. Tani amanit koftun edhe ashtu nuk përtoj me folë, kur jemi të gjali im, ai nga trajnerët e ti është cilësu si Ronaldo i Raovecit, po e ka pas babën e ligë, do me thë nuk e ka pas babën e furt, se ka njofta zemin atje në federate, nuk e di edhe u djegë. Kështu që, po si do qoftë, kjo nuk është tema, falemderit edhe njerë për këtë mirënjohje klubit të boksit Raoveci, Ilir Durgutit, qunave atje shumë suksese, thot Azem Aksute, kjo mi njojë indajet për kontributin dhe mështetjen morale ofruar klubit ton, Raovec 22.2021. Morale, do shtë adonjerë, nuk është vetëm financa pytje, po është edhe morale. Po pra... Kur t'ja japish edhe morale dhe vjen financa vetë vetiu, sepse ti, nëse punon për sportin, nëse vetëm ki vullnet, në Zvicër, a di si punohet, në ora 8, shënohet, fillon dita, po jo në ora 8 e gjysë, aty shkon një drejtori ose një ku ta di në ora 7:30, jo në 8. A kupton? Nuk është me rancim me nejt këtu, Raovec mu duk bukur. Nuk e kundështoj kërken, sepse drejtoria tani sportit dhe kulturës mund ka respektu shumë. Edhe unë respektoj shumë. Por ku, kur është pyetje puna, kërkuat vullneti. Jo me nejt në zyre, po duhet fonde, sepse ka fonde sa të dush. Vetëm atë din mi kërku. Pa. Kjo është. Nuk dua t'ju marrë më te përko jeni ekstrem të lodhur, pyetja e fundit e imja është edhe njëherë mu gjithë teleshikuesve pak më shumë detaje në lidhje me participimin të themi tek fondi Azem. Ku muna me gjeti informacion? Instagramin e përmende, ekziston edhe në faqe një, nuk e di, numri i gjerë o dogaris, apo si bëhet ky participimi, ose si të aktivizohemi për donuar, të themi arë sa kemi mundësi? Është shumë letë. Azem Aksutaj, ose Ladmiot Reza në Google, është numri telefonit. Ja, unë s'kam fondë, vetëm Azem Aksutaj. Jo, fondi Azem, unë thash fondi Azem. Është shumë lehtë, vetëm një telefonat, tashme e kemi edhe Erald Dervishin, i cili të gjithëve i kontaktan, nëse del dikush një zemër madhë, multimilioner nga Zvicra, apo nga Amerika, e na kishë një mu shumë, sepse kjo është vetëm nismja, ne si kur e tha, asë të të mi mdojkë, si kemi bo bashkë, po të tjerë i këmë plëcu vetë, sepse
dëshira dhe dashuria e madhe në Kosovë e ka bërë këtë punë. Puna e palodhshme sepse ashtu është edhe fakti që nuk kemi mujt shumë jashtë, por është Covidi në Kosovë, është në Zvicër, për këtë arsye kemi pas shumë kohë, më shumë kohë që të merrem me këto sene, por unë mendoj se kemi me arrit qëllimin dhe kemi me bashkangjit edhe funde tjera, është edhe një grua nga ndoket nga, nuk e di, nga Tahiti e cila i ka, nuk e ce kisa i ka, ajo do t'a bashkoj fondin e asaj me timin dhe do t'vjen tu personalisht dhe do t'i hap edhe tu. Edhe do t'i nimoj me t'vërtet, kjo nuk është kërkes, kjo është një faleminderim, edhe të ato gratë civilisë luftës, një kanë thonë, për neve është knatësi të kemi ty këtu, jo që ne kemi pru këtu tabletës, këtu kompjutera, këtu që i kemi bleme e paret mija, është knatësi që të shohim ty, je gjeneratë, e jo unë nga gati, është shumë të falimderoj dhe ka ndi vetën shumë njeri, vetëmi sportistë që ke artene. Dhe kjo është moral, sepse mështë kisha pasu në moral, së kisha mutë të shumë në arritë në këtë sport, është shumë rëndësi. Dhe kjo është një gjë që duhet vlerësuar dhe prandaj pyetë, sepse janë biznismenët shqiptarë të cilët po e mbajnë shtetin suedez, shtetin gjerman, shtetin zvicran, dhe mund që dhonë që janë po ashtu fansët e sportit cila bino të regje dhe të ndihmojnë të japin kontributin e tyre, sepse duke u bashkangjitur tek fondi juaj, jam i sigur që ato pare do të shkojnë pikrisht atje ku duhet, dhe në tek sportistët. Pra ndaj edhe kjo. Unë të falemderoj shumë knatësi dhe nderë që të patë në studio, të uroj shëndet. Shumë falemderoj. Edhe me gjithë dhe labi e tha, po pëtë a thejme edhe unë në Raovec e ke një konak, je i mirë se ardhur, kur do që t'jesh? Unë desha vetëm për fund që javën tjetër dhe të hënë në gjëroj ekipin tim të ri. Okay. Dhe jam me angazhuar shumë cilën ma kreshtë në vëbërdës, Artanës, jam duke bërë një lagje me bashkëpunëtorët e mi, Raim Azemi, Bekim Hallaqi, edhe mendimën gjithmonë të Gjilarit Canzibës. Jemi duke bërë, unë jam ai që kam financu, kam bledhë shumë tokë në para shumë kohë, tani e kemi bo një lagje shumë të madhe të sportistave dhe artistave, duke shtres shumë të lartë. Aty kanë ble si Kapital T, Popo Pilabi, Shpetim Desku, Labino Tahiri, Zem Maksutaj, shumë emra, Nejat Macula, Bekim Hallaqi, Avni Selimi Menageri, dherë më tani kemi përfundu gati njën 50 shtëpia, dhe këndica, vilat, e tani do të dherë gati një 200 shtëpit, kjo është me a i shikoni që brenda 2 muje i kam bo këto, pra vullnet. Pra ndaj desha medal, kur ke vullnet, zdo politikaj, zdo qka, kur ke vullnet, ke dhe ambicje, mund të arish zdo qka. Mirë, vullnet kemi gjithë, po nuk kemi gjepin. Ti ke punu 30 vite për të agzuar këtë ditë dhe për të bërë këtë biznes, që është nga më të mëdha. Kur jetën time në Raovec kam... Ska marrë të si thirën subvencione, si janë këta në sida? Subvencione, por që... Kur s'ka marrë, s'kam kërku, vëtëm kam dhënë. Po, po shumë e vërtet. Jam shumë lokalist, shumë jam lokalist. Gjithë më shtëpit mija, ku e kom bo, i kam fëtuar rafëcion me komunën, sigurisht. Kam dëshirë që edhe kafe, kur pinu shkoj, ma lëshuje, po pira ove, se kam qef me lonë euro këtu. Atë lekun këtu. Po, lekun këtu. Jam shumë lokalist, por ishala vjen, se baba më ka thonë një fjalë. Puno për tokën tënde, për tokën populli, vdesër, do thënë gjallët, vjen tjeret, por toka kur staron. Gjithmon kam qenë afër Raovecit, gjithmon kam tentu të ndimoj maksimalisht unë, familia ime, bashortja ime, nëna ime. Me qenë se kemi pas raste me ble shtëpia tje, mi shitë të toka që kemi këtu, po kur s'kam dash. Ta them edhe diqka. Kur më ka vdek baba, na kam ofru premien, me njerë letrat, unë kam thonë, po qëfar letra më zdo, du me fitu me, vetëm voros një babën këtu. Kur ta bëjmë demondin, që të kemi një arsyje, pse po do një letra. Po jo, i kam dërgu trupin e babajt këtu, ne kemi qenë azil, kemi fitu letra me pun, a i shifni qëfar dashuri kemi për atë dhe, për vendlidjen,
Edhe kam qef me kontribu për vendlindjen e tashe tutje, edhe kam kontribu dhe do të kontribuaj pa tjetër në tutje. Faleminderit shumë Labe dhe ty, faleminderit Tazem, ju prif të mbara, ndërkohë që unë po i drejtojmë shqiptarve të mi të dashur edhe gjitha atyre të cilët kanë mundësi, të cilët e duan sportin, edhe gjuat edhe nga Azemi, edhe nga Labi, janë shumë talentat të cilët, jo që kanë vullnet, po kanë edhe dije, kanë talent për sport, por nuk kanë bazën, do me thënë nuk kanë një sallë për të ushtruar, nuk kanë ato kushtet elementare për të ushtruar, kështu që ju mund të bëni ndryshim, nëse jepni kontributin tuaj tek Fondacioni Azem, Facebook, Instagram, Google, aty keni detaje, ku më pastaj edhe për të marrë ndoshta informacionin bazë të numrit të llogarisë apo si të depononi kontributin tuaj. Duke ju përshëndetur, duke ju uruar fundjavë sa më të këndshme, ju përshëndes dhe një natë mirë, mirëmbrëmje.